Marveshja është negociuar midis fatmirësisht dy personave që në gjykimin tim përfaqësojnë edhe politikë po edhe gjeneratë re, që është pikërisht sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim që është Endrit Brejmllari me përfaqësuesin e Komisionit të Rithemelimit që është Belind Kliçi. Pra këta të dy kanë negocimi, qënë... negocimi si në aspektin politik, por njëkohësisht megjithëse më duhet ta them, zgjedhjet lokale në përgjithësi kanë një një karakter më tepër administrativ, por edhe në kësaj radhe ndoshta thellohet akoma më shumë ky karakter për shkak edhe të debatit të brendshëm, por për shkak të faktit që janë zgjedhjet pjeshme dhe janë shumë pak bashki krahasuar, janë 10 e bashkive që kanë Shqipëria. Janë në total. Ne nuk do të kemi kandidat për kryetar bashkie, është mbështetja e pakushtëzuar për kandidatët që janë zgjedhur nga primaret e Komisionit të Rithemelimit. Kontribut politik apo qytetar është normale, jemi në opozitë. Kontribut politik, ne jemi në opozitë, nuk ja vlen të fragmentarizohemi.